Një president me pothuese zero, shumë pak kompetenca, siç është sot figura presidentit të Republikës, i kanë thënë jo më shumë se dy herë. Kush është zyra me më shumë pushtet sot në Republikën e Shqipërisë? Kryeministri. Zyra me më shumë pushtet. Që ka pushtet më të mëdha, nuk ka kufizim pushteti. Zyra me më pak kompetenca ka kufizim pushteti. Ju vjen erë kjo apo jo? Normal që vjen erë. Kjo vjen erë? Jo. Është të peshku të para një jave pa frigorifer. Kjo qelbet erë. Pse? Ska asnjë arsye për ta justifikuar këtë. Përveç kryksis për pushtet dhe mire the frikës nga qytetarët. Në qofë se presidenti paska dy herë dhe jo më shumë, pse kryeministri duhet ketë pa fund mandate? Përveç